bëja një hyrje të shkurtër pse unë kam ardhur dhe pse do flas për këtë temë. Në vitin 2023, në kuadrat një lëvizje shpreson ne bëm disa propozime në atë kohë edhe për partitë politike që kishin bënë pikërisht me çështjet e reformës zgjedhore. Dhe një nga 15 pikat lidhe shumë ngushtë pikërisht me këtë moment që kam ardhur sot këtu. Duke qenë se Partia Aleanca Europiane Ekologjike në 5 janar bëri një asamblee në kuvend sipas ligjit, do bashkuan 4 lëvizje bashkë me të duke krijuar Aleanca Konservatore për Shqipërinë, po sot ishte dita e fundit e 15 ditësh dhe nesër ne prezantojmë me Aleanca Konservatore. Unë kam marrë pikërisht për një nga 15 pikat me të cilat ne kemi punuar 2 vjet dhe kemi prezantuar para partive politike, por që nuk është reflektuar në asnjërin prej tyre. Ne mendojmë që është shumë e rëndësishme në këtë moment të zgjidhim një problem njëherë për gjithmonë që ka bënë me kontestimin e zgjedhjeve, ku një armë shumë e fortë, një mjet shumë i fortë për të ndaluar të keqen është t'i arritësh kostën e keqes. Dhe për t'i arritur kostën e keqes ne mendojmë që në çështjen e ekranëve, të cilët filmojnë fletën e votimit gjatë kohës numërimit, duhen plotësuar 2 kritere elementare. E para duhet përcaktohet qartë sa sekonda duhet rrinë fletë votimi, sepse nga të gjitha dhënat që kemi, nga CD që kemi marrë, koha që harxhohet për fletën e votimit në këtë e bën kot procesin, e bën nul her pas here. Në është kot që ne kemi ekranet për shkak se nuk filmohet asgjë. Lëvizja e shpejtë e një fletë votimi e bën të pamundur. Duhet të ketë një kohë reale fikse të përcaktuar. Sa është ajo koha të përcaktojnë teknika, por në eksperiencën tonë 5 sekondë është i domosdoshëm. Dhe është minimumi 5 sekondë që nuk lëviz fletë, ali aty nuk lëviz. Sepse koha për të lexuar dhe për ta fotografuar dhe për ta ndjekur në një kamera që ka një lloj shpejtësie të caktuar për të filmuar e bën domosdoshëm. Por problemi më i madh dhe më i rëndësishëm, ne mendojmë të nisim kostën të keqes, është fakti që ne jemi informuar dhe mësojmë që në KQZ që prej 2 vjetësh ekziston gjithë mundësia që çdo ekran që filmon fletën e votimit vjen në kohë reale këtu tani në botën e re të teknologjisë ku ne jetojmë, ne kemi parë që shohim filma pirat gjithkohës. Shohim televizione pirate gjithkohës. Sepse mundësia është bërë tani që në teknologji të thjeshta, ti mund të transmetosh live 100 filma njëkohësisht. Mund të transmetosh 200 filma njëkohësisht. 300, 400. Ekziston kjo teknologji. Është çështje ke internet, ke hardware, asgjë tjetër. Software gjithë. Tani çfarë kushton KQZ-s? Që ato ekranet të cilat i ka këtu, ti japi gjitha stream. Është 100% e mundur dhe me full high definition apo me 4K. Teknologjitë e sotme me platforma minimaliste që kushton maksimumi në hardware software 20.000 euro, mund të transmetojnë të gjithë ekranet e Shqipërisë në kohë reale që çdo shqiptar të numërohet votash. Në kjo bën një proces kaq transparent se do ketë kush guxim të manipulojë gjatë procesit të numërimit, nuk do ketë kush guxim të vendosë gjurmën e vet në SPAK, duke bërë një manipulim që e shef gjithë Shqipëria. Dhe kjo do të ndihmonte edhe partitë e vogla, edhe partitë e reja. Këto mundi nga shtëpia e tyre, nga zyra e tyre, nga kafja e tyre, me një celular thjesht votat e tyre. Dhe kjo do të ndihmonte sidomos diasporën, që nuk ndodhet në Shqipëri, që të ndihmonte vetë edhe kutitë të cilat kanë bërë me diasporën. Do të ndihmonte vetë në kohë reale nga ekrani i tij. Koncepti është që ky proces kushton një shifër minimale. Në qoftë se KQZ nuk i disponon këto fonde, është thjesht hapni një gon fond me një herë mbushet, bën 24 orëve. Për të plotësuar këtë gjë, duhet vetëm internet, duhen dhe të paguash 20.000 euro maksimumi në ato që kemi fond me ekspert për të provuar hardware, software për të transmetuar. Dhe ky nuk është një material pirat, këtë e bën kur duash, madje e fut edhe në një platformë nga këto që janë Google Play, të cilat janë televizorë digjitale, e ke mundësinë në gjitha format, në internet direkt apo në transmetime digjitale. Ne besojmë që kjo është kaq e mundur dhe kaq e lehtë, sa ne jemi gati të ta demonstrojmë nëse është e nevojshme nëpërmjet ekspertëve tanë. Është e thjeshtë, e lehtë dhe zgjidh një automat, cilën e nxjerr. Nuk do ketë më kontestime, se do ketë guxim njëri prodhoi shkak për kontestime. Çdo numërues duhet përballë një qendër votimi, një tavullin numërimi, është i qartë, po shohin gjithë, po kalon, po shpejton 5 sekondë, pa po bën një veprim i cili nëse mund të konsiderohet veprim penal, vepër penale dhe po ashtu duke qenë kjo transparencë, të gjithë do të jenë të lumtur, se nisë mund të ketë kontestim të numërimit. Faleminderit. Zoti Goxhaj, faleminderit.